Flasim për dy rastet fatale të shënuara në të dy spitalet të Covid, pacientë të cilët kanë zgjedhur që të vetë vriten duke u vetë hedhur nga godina e spitalit, aty ku kuroheshin për koronavirusin. Me mua në studio është psikotraumatologja Besarda Taçi. Zoja Taçi, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Një tjetër rast, veç ati të 13 gushtit, që shënohet së mbrëmjen e djeshme, një 65 vjeçar që ka zgjedhur të vetë hidhet. Çfarë po ndodh? Në fakt nuk është Shqipëria vendi i vetëm, sepse ka ndodhur edhe në vende të tjera. Çfarë po ndikon më së shumti? Sigurisht ekspertët e kanë pasur të qartë që në fillesat e pandemisë që nëse ne i referohemi për shembull pandemisë në Kinë të SARS-it apo edhe pandemisë madhe në Amerikë në fillimin e vitit 1900, kemi pasur raste vetvrasje. Dhe gjithsesi kemi qenë goxha të alarmuar që në fillesa që për sa i përket shëndetit mendor do kishim përkeqësime ose simptomatologji të reja që dalin në sipërfaqe. Ajo që ndodh në momente të tilla sigurisht vendos personat në një lloj pasigurie totale për jetën. Jo vetëm, kur jemi përballë diagnostikimi, pra flasim për atë që ne quajmë viktimat e nivelit të parë, dhe jo vetëm ideja që mund të më ndodhi dhe mua dhe që ekziston një pandemi dhe që ekziston virusi rreth e përqark meje, pra kur ne diagnostikohemi, i gjithë qenia jonë vendoset në një rrezikshmëri dhe në një lloj lufte për jetën. Dhe kemi një gjendje vulnerabiliteti shumë të madh. Në momentin që ne izolohemi në godinat e spitalit, e gjithë kjo qenie e cila po lufton për jetën vendoset në një situatë totalisht të re, totalisht të pakontrollueshme. Dhe ideja e mos kontrollit, pra ideja e një trupi vulnerabël, një trupi që duhet të përballet me një sëmundje të tillë, tek disa persona, ndoshta persona që kanë pasur një lloj vulnerabiliteti për sa i përket dhe shëndetit mendor, prezentohet si një lloj dëshire dhe një lloj vështirësie për të përballur me simptomat e Covidit. Pra, kemi persona që janë diagnostikuar dhe kanë kaluar, le të themi, jo kaq egërsisht Covidin. Në momentin kur janë shëruar, kanë pasur nevojë për konsultim psikologjik dhe thonin që vetëm thjesht ideja e simptomeve të para ku humbet shija, ku un kam vështirësi në frymëmarrje, gjitha kjo më vendos mua në një pozicion vështirësie për të pasur kontrollin tek vetja. Dhe këto janë vetëm simptomat e para. Imagjinojmë pastaj të gjithë itinerarin për sa i përket kurimit, shërimit brenda spitalit të izoluar, e gjithë kjo të vendos dhe me kufirin për sa i përket familjes. Po, tani kur flasim për persona të cilët e kanë kaluar Covidin, janë shëruar, por që diçka ka lënë tek ta, një formë traume dhe që kërkojnë asistencën e psikologut, psikoterapeutit. Kështu që kur flasim tani për persona dhe pacientë të cilët janë të izoluar, gjendja bëhet jo 2 fish e keqe, por shumë fish e keqe, apo jo. Çfarë ndikon dhe si duhet lehtësuar kjo gjendje? Sepse ne flasim për praninë e munguar të psikologëve. Pikërisht. Atëherë, duhet të thonë diçka. Ne kemi pas mundësinë si shoqata e Ndërrëllbenja të ofrojmë shërbimin për sa i përket mbështetjes psikologjike, sidomos në fazën e parë, pra mars, qershor. Dhe kemi pas mundësinë të suportojmë dhe persona që kanë jetuar jashtë Shqipërisë dhe që e kanë kaluar këtë fazë, kështu që dim pak më shumë për këtë fazë. Çfarë ndodh? Në momentin kur individi ka këtë gjendjen e vulnerabilitetit dhe nuk e di a do arrijë apo jo të kaloj betejën për jetën, izolohet nga familja. Në momentin e vulnerabilitetit, qenia njerëzore ka nevojë të ketë afër ti figurat e sigurta, figurat e mbështetjes, figurat e përkujdesjes. Dhe në ato momente, për arsye shëndetësore, kjo gjë është e mohuar. Dhe çfarë ndodh? Në ato momente, nëse stafi mjekësor, por dhe psikologët, por dhe mjekët apo infermierët e tjerë nuk mbështetin individin dhe nuk janë prezent në faza të ndryshme të shërimit, ndodh që individi gjendet totalisht i vetmuar dhe përballet me të gjitha përjetimet për sa i përket sëmundjes. Dhe shumë persona nuk arrin dot të menaxhojnë simptomatologjinë fizike, dhimbjen fizike. Shpesh herë janë dhe elementet dytësor apo ato që për shembull kemi vënë re në Kinë ka ndodhur që një familjar, një baba në momentin që është diagnostikuar është hedhur nga ura
apo edhe infermierë të cilët kanë dhënë shërbimin e tyre, por pastaj janë prekur nga Covidi, janë vetë vrarë. Apo edhe rastin e Italisë. Thirrja e shoqatës infermierëve që mund të shkojë tek ata. Po. Pikërisht, edhe në Itali 4 raste kanë ndodhur nga periudha mars-maj. Sigurisht që infermierët bën këtë thirrje sepse janë të ezauruar për sa i përket edhe turneve të punës, për sa i përket impaktit psikologjik që ka te mjekët e gjithë kjo. Tani, që ta kuptojmë, çfarë duhet bërë? Nuk flasim këtu tani për personat që janë të intubuar, sepse ata janë është e pamundur komunikimi, absolutisht. Dhe nuk mundet, po kështu edhe ata që kanë nevojë për oksigjen intensiv. Por për ata persona që janë në gjendje më të stabilizuar dhe që sigurisht vihet teksti tek gjendja psikologjike, që kanë nevojë për asistencën e psikologut, në mungesë të psikologut, në mungesë të kontaktit me familjarët, në mungesë të gjithçkaje tjetër, mbetet një telefonat me të afërmit apo jo. Mjekët apo infermierët shprehen se nuk duhet lodhur, të paktën nga qytetarët që kemi dëgjuar që janë prononcuar, i tillë ka qenë argumenti. Sa e rëndësishme është një telefonat dhe çfarë duhet bërë në këtë raste me këta pacientë që të mos përfundojnë siç përfunduan dy raste që pa. Fatmirësisht, unë jam pjesë e një shoqate ndërkombëtare dhe kam, le të themi, fatin të shikoj dhe metodologjitë pune të ndryshme nga kjo shqiptare. Dhe sigurisht kemi trajnuar me 10 psikologët në këtë drejtim përsa e përket psikologjisë emergjenciale. Ka procedura standarde, procedura fikse që mund të arrijnë dhe të menaxhojnë situatat të tilla. Kuptohet që personi mund të lodhet në momentin e komunikimit, por nuk duhet mohuar. Nuk duhet mohuar ky komunikim, sepse tham që personi kur ka një situatë shëndetësore ndihet vulnerabël, ndihet i dobët. Sa i shpesh duhet jetë ky komunikim, duke patur parasysh edhe sa mund të jetë lejueshme, a mjaftojnë 4 apo 5 minuta në ditë? Atëherë, ideja është kjo. Ne sigurisht që nuk mund të ekspozojmë pacientin përballë lodhëve të familjarëve. E kështu që procedura standarde. Po, sepse ka edhe gjendje emocionale. Sigurisht, procedura standarde, në momentin që ne ofrojmë mbështetjen pacientit, njëkohësisht i ofrojmë dhe 10 minuta telefonat familjarëve, ku ne i mësojmë familjarët se si të reagojnë përpara pacientit. Pra, bëhet një punë e dyfisht. Dhe nëse familjarët para përgatiten, pra qoftë edhe nëse familjarët kanë 1 javë apo 2 javë që nuk shikojnë pacientin dhe nuk janë të para përgatitur përballë imazhit të pacientit, një infermier duhet të informoj për këtë gjendje. Dhe nëse bëhet një informacion i dyfisht, atëherë edhe komunikimi bëhet më produktiv dhe gjendja shëndetësore e pacientit bëhet shumë më pozitive. Përse shërben ky komunikim? Sepse në momentin që sepse frika më e madhe, këto janë komunikimet e pacientëve që e kanë kaluar këtë fazë, është gjithsesi që, unë jam i diagnostikuar, më izoluan, çfarë po ndodh me familjen time? A kam prekur unë dhe familjarët e mi? Çfarë po ndodh me ta? Si po reagon gruaja ime? Si po reagon fëmijët e mi? Dhe komunikimi ku le të themi jemi në fazat ku thjesht është një komunikim pothuajse formal, pra nuk po lejojnë komunikime 2 orëshe ku individët qajnë hallet familjare, por një komunikim thjesht për të siguruar për gjendjen shëndetësore të familjarëve. Kjo vendos individin që të fillojë të kujdeset për veten e tij. Ndërkohë që një pacient nuk e ka këtë mundësi, ai njëkohësisht bën një doppio sforzo për të munduar për të kontrolluar veten e tij, por njëkohësisht me këtë dyshim e madh çfarë po ndodh me familjen time. Dhe nuk mjafton komunikimi i infermierit që informon dhe thotë që familja është okay, por ai ka nevojë. Jemi në 2020. Kemi mundësi komunikimi me videotelefonata. Pse jo? Pse gjërat duhet bën kaq të ngurta dhe mekanike? Flasim për shëndetin psikofizik dhe të dy aspektet janë fortësisht të lidhura bashkë. Marrim metodologji pune që janë funksionale. Mbi të gjitha, nuk mund të mendojmë që në këto momente izolimi apo thjesht shërimi në mënyrë mekanike janë të vetmet funksionale. Kemi nevojë që personi të jetë pjesë e kurës, e shërimit, dhe për të qenë pjesë e kurës dhe shërimit, ai duhet të ndjejë që ai mund të bëjë diçka për shëndetin e tij. Dhe nëse ne duhet jemi të kujdesshëm për nevojat e pacientit, duhet shikojmë që ai ka nevojë për këtë lloj komunikimi. Pra, ju rekomandoni videotelefonatën, sigurisht për ato pacientë që munden, dhe një telefonat në minutazh pak më të gjatë në mënyrë që të ndihen më të afërt me familjarët e tyre. Sigurisht, por familjarët duhen informuar përpara. Po, sigurisht. Në mënyrë se si duhet reagojnë, që mos krijojnë probleme në. Sigurisht, dhe e njëjta gjë duhet i ofrohet dhe familjarëve, sepse familjarët mund të jenë pacientët e ardhshëm. Dhe sigurisht, kur flasim për tema kaq delikate deri në vetvrasje,
le themi që Covidi është një nga triggerat që ka aktivizuar, le themi për këta individ mos tolerimi i sëmundjes dhe arritja deri në vetvrasje është si një lloj shpëtimi. Pra, përpara se shpesh herë kam dëgjuar këtë, përpara se të më marrë sëmundja, jam unë vetë ai që e arrit deri aty. Por bëjmë kujdes. Ne shohim grup mosha të ndryshme, apo jo, fillimisht një i ri, më pas një i moshuar, cilat janë grup mosha që kanë më tepër nevojë për asistencën e psikologut? Atëherë, i ndajmë në dy grupe, në dy makrogrupe. Nga një anë kemi të rinjt, sepse kemi vënë re që ajo ideja që një pandemi e tillë më vendos në dyshim shumë të madh për të ardhmen time. Unë nuk e di do arri apo jo t'ja realizoj ëndrat e mia, dëshirat e mia. Sikur është sunguar ajo rrugtimi drejt jetës dhe drejt realizimit apo ëndrave të rinjve. Nga ana tjetër, kemi të gjithë individët që janë në një fazë ekonomike shumë delikate. Mos harrojmë që një nga indikatorët që e përshpejton le të themi një përkeqësim të gjendjes shëndetësore është pikërisht elementi ekonomik. Rastet për shembull të Italisë kanë qenë dhe individ që kanë qenë biznesmen shumë të mëdha dhe që në situatën e Covidit kanë rënë në një gjendje shumë të keqe ekonomike dhe nuk kanë qenë në gjendje të përballojnë krizën sepse kanë pasur shumë punëtor dhe nuk kanë pas mundësi të paguajnë dhe e gjithë kjo është kthyer si një bumerang kundër individit ku ka parë si shpëtim vetvrasjen. Pra, elementi ekonomik është shumë i rëndësishëm dhe ne në Shqipëri kemi pothuajse më shumë se 80.000 vende pune të cilat individët kanë humbur vendin e punës dhe kjo është një faktor shumë që ndërhyn për sa i përket shëndetit mendor tërësor pra të gjithë komunitetit. A mund të sjellim shembuj konkret të personave që kanë dashur asistencën tuaj për të ndihmuar, për t'i trajtuar? Çfarë kanë përjetuar, çfarë thonë raste me Covid, që kanë shpëtuar nga Covid? Atëherë, unë dua të cilësoj që ne kemi dhënë mundësinë pikërisht personave të prekur ose gjithsesi personave që kanë përjetojnë situata ankthi paniku, por edhe profesionistëve. Dhe ajo që kanë vënë re është që kanë kërkuar ndihmë edhe infermierë që kanë punuar në spitalin e Bergamos. Dhe do të them një gjë të rëndësishme. Një nga elementët që i ka bërë që ato mos të ndjenin dhe lodhin, po mbi të gjitha që bënin turne çnjerëzore realisht, edhe 18 orë dhe 20 orë punë. Por momentet më të rëndësishme për to kanë qenë pikërisht ato momentet ku jepni mundësinë këtyre personave në fazë të parë pikërisht edhe në Itali u mundonte që nuk duhen lejuar telefonata sepse përkeqësojnë gjendjen, pastaj në një fazë të dytë u rishikua dhe kjo metodologji dhe ato shkonin kundër le të themi detyrës së punës dhe i ofronin mundësinë e komunikimit qoftë edhe në momentet e fundit të jetës. Nga ana tjetër, persona të izoluar, persona që kishin marrë vendimin të largonin nga familja e tyre, të izolonin vetë, të kalonin gjithë fazat e le të themi e shërimit vetë dhe përjetonin temperaturën, përjetonin vështirësinë në përmarrje gjithçka dhe i vetmi personën ku ato arrinin të shprenin le të themi dhimbjen e tyre ishte psikologu. Nga ana tjetër, përballë familjarëve u mundin shtirësh që nuk tregonin të vërtetën. Por përjetimet kanë të bëjnë me a do jem unë në gjendje të rris fëmijët e mi, ndoshta unë nëse është diçka e padukshme, kam frikën e madhe që mundet që unë të kem virusin, por nuk e di, jam asimptomatik dhe kush e di se sa persona kam prekur, e kështu që kam vënë re që personat në mënyrë kompulsive fillonin dhe telefononin të gjithë personat e tjerë që kishin kontaktuar, por gjithashtu ajo që kam vënë re sidomos mbas muajit korrik është rritur numri i individëve që kërkojnë ndihmë për sa i përket ankthit. Pra, të gjitha sjelljet evituese, shmangin çdo kontakt, puna e tyre ka filluar të ndryshojë, pra nuk kanë kontakt me njerëzit, mbyllen, izolohen në shtëpi, janë gjithkohës janë me maskerinë edhe në shtëpinë e tyre, pra të gjitha këto janë element fiziologjik natyral. Mirë, sa zgjat rekuperimi, edhe pse janë individuale rastet, po flasim për rastet mesatare, apo qoftë edhe vetë për pjesën e ankthit? Sigurisht, janë dy elemente që ndryhojnë për sa i përket reagimeve funksionale. Një element është aspekti kohor, pra e gjithë ky reagim, sepse të gjitha këto pra ankthi, paniku, depresioni, mendimet, kompulsionet, janë një reagim ndaj një situate të paparashikueshme, traumatike.
Pra, zjat aq sa zjat periudha. Okej? Elementi tjetër është, kaloi vala e madhe, pastaj ne kemi pasur valë të ndryshme. Sa i sigurt ndjehem unë në këtë momentin që gjendja është qetësuar. Pra, por kjo është shumë individuale, është shumë personale si ndjesja e sigurisë. Dhe ky është elementi, pra personat që janë të izoluar mund të ndjehen të sigurt, por nga ana tjetër mund të ndjehen totalisht të pasigurt për të përballur me sëmundjen, sepse janë larg habitatit të tyre të natyrshëm. Këtu dua t'ju pyes pak, sa i rëndësishëm është komunikimi i mjekut apo infermierit me pacientin, sepse në një pavion ku mund të ketë shumë punë, shumë pacient, dhe që përballohet nga 2 infermier në turn për shembull, apo 2 mjek në turn, mund të jenë 100 pacient, sigurisht që nuk është koha për të përkushtuar tek të gjithë pacientët një nga një. Po ama kjo ndikon fuqishëm në pjesën psikologjike. Absolutisht. Unë them gjithmonë që shëndeti mendor, pra psikofizik, është një e drejtë njerëzore. Dhe ne në momentin ku jemi... Sepse mund të bëjë të ndjen të pasigurt pacientët nga komunikimi. Pra, ekzistojnë figura mjekësore, pra ekziston një infermier që ka këtë detyrë, pra që të shkojnë në çdo dhomë dhe të afrohet dhe të bëj pyetje. Edhe pse sigurisht që kjo është detyra e një psikologu. Pra, në një shërbim shtetëror, ku jemi kaq shumë të kujdesshëm, kemi bërë trajnime jashtë, pra janë dërguar një ekip i mirëfillt mjekësh që kanë përvetësuar instrumente dhe metodologji pune, shpresoj dhe jam e bindur që në vendet ku kanë qenë prezent, kam parë prezencën gjatë gjithë kohës, çdo ditë të psikologëve. Është detyra e psikologëve. Detyra e psikologët nuk është vetëm të suportoj pacientët, por është edhe të ndihmoj dhe të suportoj dhe infermierët dhe mjekët. Mirë, dakord pjesa e psikologut, po pjesa e vetë mjekut dhe infermierit, sepse është një punë që mund ta bëjë psikologu shumë mirë, por nga ana tjetër, vetë komunikimi i mjekut apo infermierit mund ndikojë shumë për keq tek gjendja e pacientit. Atëherë, dhe që s'ka të bëjë fare me psikologun. Një hallkë e rëndësishme është kur mjeku e ka shumë të qartë që roli i tij nuk është ndërhyrës për sa i përket shëndetit të pacientit. Mjeku është një facilitator, pra është një ndihmues, është aktori kryesor, është pacienti. Dhe mjeku duhet të krijojë një bashkëpunim me pacientin. Por nëse unë kam iluzionin që në ato dhomë të izolimit duhet marrë x ilaçe, duhet bërë x procedura dhe as nuk e pyes si është zgdhir sot në mëngjes. As nuk e pyes cilat janë shqetësimet që ka dhe as nëse unë nuk toleroj 3 minuta, 4 minuta më shumë komunikim me ato pacient sepse duhet kaloj te dhoma tjetër, atëherë përveç izolimit, përveç mungesës së familjarëve, shtohet dhe një problematik tjetër, që pacienti ndjehet thjesht një numër dhe ndjehet që ati po i bën disa gjëra në trupin e tij dhe që ai nuk e ka as pak të qartë dhe nuk di se si të veprojë. Pra një çështje alienimi ne e quajmë. Ndërkohë që pacienti dhe mjeku duhet të jenë bashkëpunues në këtë drejtim. Dhe kjo është jetësore shumë e rëndësishme. Dhe një nga gjërat që shpesh ankohen është koha në cilën i dedikohet pacientëve, pra sikur thjesht janë një numër dhe një çështje mekanike. Edhe se duhet të them që në këtë drejtim janë bërë shumë hapa përpara për sa i përket mjekëve, pra janë bërë trajnime, janë bërë kurse specializuese, por aspekti i komunikimit duhet jetë ndërveprues, sepse ndihmon personin të ndihet aktiv drejt shërimit, për ndryshe ndjehet thjesht pasiv. Atëherë, thënë qartë dhe shkurt, në fund të kësaj bisede, për të mos arritur tek raste të tjera, si ato 2 raste që ne kemi parë, për të parandaluar raste të tilla, çfarë duhet bërë? Duhet të aktivizohen institucionet dhe duhet të thrasin specialistët e psikologjisë emergjenciale. Këto psikologë din të ndërhyjnë në situata kaq delikate dhe nuk duhen lënë pas dore infermierët dhe mjekët dhe duhen sensibilizuar drejt një komunikimi proaktiv me pacientët. Këto janë 2 elementet që bashkë të ndërthura ndihmojnë shumë më shumë pacientin që ta kalojë këtë situatë kaq shumë delikate. Për ndryshe, rastet e vetvrasjes mund edhe të shtohen. Unë këtë e them në mënyrë alarmuese sepse situata shëndetësore e të gjithë komunitetit tonë po shkon drejt një aktivizimi të gjitha simptomave. Pra, njerëzit nuk ndjehen mirë dhe shërbimi psikosocial është një drejtë e të gjithë personave. Zonja Taçi, shumë faleminderit për bisedën e vlefshme. Faleminderit. Ne tani do të shkëputemi për publicitet, kthehemi pas pak me vijimin e edicionit informativ.